Rreth 36.000 maturantë u nënshtruan provimit të gjuhës së huaj. Testimi nisi në orën 10 dhe zgjati 2 orë gjysmë. Maturantët duhet të paraqiteshin në gjimnazit përkatëse që në orën 8, sepse do të niste leximi i emrave një nga një, si dhe do të kontrolloheshin me detektor, në mënyrë që nxënësit të mos kishin me vete pajisje elektronike, pasi në të kundër do të kishte penalitete. Në fakt këtë vit ka ndryshime për sa i përket strukturës së provimeve, të cilat janë më pak në numër, nga 5 në 4. Por edhe në përpilimin dhe vlerësimin e tyre këtë vit ka risi. Një pjesë e tyre do të vlerësohen për herë të parë elektronikisht, duke shmangur gabimet njerëzore që mund të jenë bërë në vitet e kaluara. Ndërkohë, janë shtuar edhe penalitetet për ata që do të mundohen të kopjojnë. Përmes udhëzimit të maturës shtetërore, maturantët janë njoftuar kohë më parë që do të ketë një provim më zgjedhje më pak dhe jo dy, siç ka ndodhur që nga viti 2006, kur në sistemin e mesëm arsimor u aplikua për herë të parë testimi përmes parimit merit preferencë. Pra, maturantët e vitit 2019 do t'i nënshtrohen provimit të gjuhës së huaj, gjuhës shqipe dhe letërsisë në 12 qershor, matematikën me 17 qershor dhe provimin me zgjedhje me 24 qershor për të mbyllur kështu edhe studimet e shkollës së mesme.